Përshëndetje, ne sot jemi me Gevjon Tabaku, i cili është nga qyteti i vogël i Gramshit. Mirë se na erdhe Gevjo sot. Faleminderit, mirësi u gjej. Neve sot do flasim pak për studentët, duke qenë se dhe ju jeni një aktivist në shoqërinë civile, por jeni dhe për të drejtat e studentëve. Mund të më flasësh pak më shumë rreth si lindi që të jesh një aktivist, pavarësisht se di që sa keni dalë dhe ju nga studimet. Unë kam 2 vite tani po bëhen që kam përfunduar studimet master, kështu që jam një i diplomuar fresh, po themi, i rishtazi, por pjesa e aktivizmit me studentët më ka nisur që në Gramsh, fatkeqësisht në qytetet e vogla, siç është edhe rreth i Gramshit, po besoj në gjithë Shqipërinë është e njëjta situatë, për të rinjt ka pak mundësi, pra vetë brenda qytetit. Kështu që jam munduar që në atë kohë që me disa nga bashkëmoshatarët e mi, shokët e klasës e tjerë, të krijojmë ato mundësi tona të vogla sa mund të na lejonte, pra Gramshi me bashkinë, me disa organizata që vinin atëherë në qytetin ton, dhe që aty ka nisur, pra më pasi fillova studimet e pas si diçka shumë me vlerë që për mendimin tim, unë e di që nuk ndodh në realitet, por për mendimin tim do duhej që ta bënin dhe të ishte pjesë e çdo studenti aktivizmi. Nuk po flas vetëm për pjesëmarrje në protesta, se ajo mbahet si, po themi, thelbi aktivizmit që ti proteston kundër një padrejtësie apo kundër një fenomeni që do ta ndryshosh, po edhe për aktivizëm që ndjek trajnime, ndjek demokratizimin e vendit, për shembull nëpërmjet proceseve të ndryshme, merr pjesë në aktivitete, merr pjesë jep pak nga vetja në mënyrë që të përfitojnë të gjithë, po themi, dhe kjo patjetër që t'jep një emocion të mbush edhe si vinë, se në fund ditës duhet shohim gjitha aspektet që përfiton nga kjo gjë. Kështu që unë mendoj që aktivizmi është përfitim nga të gjitha nga të 4 anët. Në fakt, më bëhet pak qefi fakti që përmendit që ka nisur në Gramsh, çka do thotë, duke qenë se është një rreth i vogël, është një qytet i vogël dhe normalisht aktivistët ndoshta dhe mungojnë. Nuk e di se si është në Gramsh pjesa e aktivizimit, si është largimi i të rinjve dhe si e shihni ju nga një qytet i vogël, sepse normalisht qytetet mëdha kanë më shumë mundësira se sa jepet në qytetet e vogla. Në fakt është e vërtet, Tirana ka shumë mundësi për të rinjt, do të thënë mbahet si vendi që ka mundësitë më të mëdha për të rinjt. Pastaj qytetet e vogla, mund të përmendim Durrësin, Elbasanin që mund të kenë diçka dhe ofrojnë për të rinjt, po qytetet e vogla pastaj rrethet e vogla nuk kanë ndonjë mundësi konkrete. Edhe në Gramsh, do të thënë ka mungesë të kësaj gjëje, po flasim tani që jemi në 2025, po themi. Po si në çdo qytet tjetër të vogël ka një rrjedhje të popullsisë, ajo trendi migrator është patjetër tek Tirana, do të thënë nga rrethet shkojnë në Tiranë, po ka edhe pastaj që ikin fare nga vendi dhe kjo është shumë problematike. Ne shohim çdo vit se sa ulet numri i nxënësve në arsimin parauniversitar, i maturantëve po themi, vjen gati 2000 maturantë më pak çdo vit. 1500 deri 2000, ka pas raste edhe 3000. Kështu që për mua është shumë problematik, por nuk e di, politikat e gabuara ndoshta duhet kishte pak më shumë investim për të rinjt që edhe ata të ndjejnë se përkasin këtu, po dhe të zhvillohen dhe të trajnohen dhe të kenë një arsim cilësor. Dhe kjo është patjetër një fenomen negativ. Në Gramsh nuk është se ka, për momentin për shembull unë do kërkoja, do sugjeroja që të kishte një këshill rinor funksional për shembull, sepse është gjimnazi kryesor që ka shumë të rinj të cilët patjetër po të prezantohen me këtë gjën, siç ka qenë brezi im kur kam qenë unë maturant për shembull. Ne na u prezantua kjo gjë aktivizmi dhe ne u bëm pjesë e këshillit rinor, ne e ngritëm, e formuam, po ai nuk vazhdoi më. Kështu që dhe e tillë situata kam përshtypje në shumë rrethe dhe pasja e një këshilli rinor në bashki është kusht, sepse është e miratuar, e rregulluar me ligj kjo gjë. Te ligji për rinin kam përshtypjen që çdo bashki duhet të ketë nga një këshill rinor. Kështu që duhet të fillojnë me këtë dhe pastaj po të afrojnë dhe organizata në qytet që të kontribojnë në një formë caktuar, aq më mirë, sepse i mban të rinj të angazhuar. Por kjo është situata, është pak e zymt, por ne na mbetet themi realitetin edhe se si realisht e shohim. Si mendoni ju si njeri, duke qenë se jeni merreni me pjesën e të rinjve, jo vetëm në qytetin e Gramshit, sepse normalisht ne që merremi me aktivizëm, mundohemi të jemi edhe në qytetet e tjera. Si e mendon se çfarë ende po mungon përveç këshillit, çfarë mendon që neve po e kemi nevojë, sepse po shikojmë që të rinjt po largohen, po shikojmë që të rinjt synojnë vetëm Tiranën dhe jo qytetet e tjera, sepse normalisht mundësit
gjenden në një qytet më të madh. Çfarë mendon se ende po e bëjmë gabim ose çfarë realisht po kërkohet? Shiko, nuk është çështje mendësie për shembull, nuk është thjesht se është kollaj domethënë të sulmosh vazhdimisht edhe qeverinë, që në një pjesë shumë të madhe ka atë detyrën e vet që t'i bëjë gjërat siç duhet edhe t'investojë, që nuk e ka bërë. Domethënë unë jam kritik gjithmonë, jo vetëm ndaj një qeverie të caktuar, po jam ndaj pushtetit, jam kështu kritik. Por dhe të rinj duhet jenë pak më kërkues. Domethënë të shohësh, ja kemi rastin e protestës së 2018-s, që ishte protesta studentore e dyta pas protestës së 91-shit, 92-shit, kur studentët ndruan sistemin. Kjo ishte protesta e dytë më e madhe e studentëve. Dhe një protestë e tillë të shifje që dhe në atë kohë kur gjithë studentët u çuan, kishe ende student që rinë në kafe, për mua është një këmban alarmi që dhe po ta bëjmë llogarinë sot që jemi 7 vite më vonë, është ende më e zyrmë situata, se në protest për shembull, unë kam qenë pjesë e shumë protestave. Kam qenë pjesë edhe e protestave që kanë pas lidhje me arsimin, edhe protestave që kanë pas lidhje për shembull që me ekonominë, me çmimet e larta, me njëra tjetra, pra që nuk lidhen vetëm me të rinjt, me studentët. Po tek protestat që kemi pas për arsimin, për studentët, për të rinjt, ka një mungesë teksuar të angazhimit të tyre. Pra unë e shoh këtë gjë si një fenomen që në vend që t'jenë kërkues, të kërkojnë llogari ndaj institucioneve, ndaj t'i mbajnë në përgjegjësi pra ata që kanë zgjedhur me votë, se kështu i bie, të rinjt zgjedhin në disa raste të rinj për shembull të harxojnë kohën e tyre në kafe, që për mua, atë kohë që e harxojnë totalisht duke ndenjur në kafe, mund të harxojnë me diçka tjetër, më të mirë, më dobishme, ku di unë, gjithë rrim kafe. Se po dukem kështu tani si xhaxhi. Sikur nuk e ke pirë kafe. Sikur ne nuk, gjithë rrim, po jo kështu të më janosh çdo gjë dhe të zgjedhësh trish kështu pasiv. Kjo nuk më pëlqen. Fakti që harxojmë një kohë të konsideruar vetëm për të ndenjur. Po, kjo nuk më pëlqen. Sepse normalisht në kafe ndonjëherë ti mund të kesh dhe biseda produktive, kështu që ndonjëherë. Jo, unë kam shumë, unë dua kafe për vete, kam shumë qef. Por jo të përdoret ekskluzivisht dhe të rish vetëm në kafe ose të rish vetëm TikTok ose e kupton, janë ca sjellje që duhet të ndryshojnë dhe për t'i bërë mirë vetes po edhe vendit. Pra, duke më njanuar pjesën që unë po bëj si shenjtore, se dhe unë rrin TikTok, pra se këtë duhet kuptojnë njerëzit. Nuk po i bie këtyre. Fakti është që ta përdorim atë kohën në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të jemi kritikues ndaj gjërave që na ndodhin neve. Jo vetëm në fakti që neve thjesht atë kohën që mund ta harxojmë duke kërkuar diçka të mirë për veten tonë, mos të jemi indiferent dhe hajde ato po protestojnë, hajde po shkoj ke kafe që është ngjitur. Pra, se ndodh edhe kjo, pra, po marr pjesë në protest pasivisht. Jam duke i suportuar, por nga përballë. Po e shoh, e kam një në shikimit, e shoh, po kaq. Pra, kjo do të ndryshojë, domethënë. Mendoj që pjesa kritike duhet jetë tek të rinjt. Unë mendoj që të rinjt janë ardhmja e vendit, pavarësisht se kemi disa problematika. Si mendon që jeta kulturore është diçka që mungon në Shqipëri, ka mjaftueshëm investime për pjesën kulturore, që dhe të rinjt të angazhohen, sepse po flasim vetëm për protesta, por normalisht protesta është diçka që ti po kërkon gjithkohës. Por si ne do t'i bëjmë këto të rinj që të kërkojnë gjërat e tyre kur ata nuk e kanë një jetë kulturore, ose më saktë evente që ata të marrin pjesë, që të informohen, të mësohen, të angazhohen. Si mendon deri tani si ka funksionuar pjesa e jetës kulturore, pjesa që investime për punën, jetën kulturore, investime në turizëm, bursa për studentët, si është kjo në rang? Duhet ishte bërë më shumë, këtë mund ta themi. Domethënë ka shumë, për shembull të jap një problematikë aktuale, studentët kanë diku tek 7 muaj që nuk marrin lekët e bursës për shembull. Pra, ti ke një student që vjen nga një familje me ndihmë ekonomike, që përfiton nga bursa sociale dhe ai ka 7 muaj që s'merr lekët. Duhet kishte marrë 700.000 lekë vjetra. Pra, nga këtu, ky është një problem që e hasin tani studentët. Po prapë unë them këtë, duhet jenë pak më, për shembull, më vinë mesazhe tek komuniteti studentor që menaxhoj dhe më thonë, pse nuk bëni një protest ju që të dalim ne të marrim lekët e bursës. Po jo, duhet ta bëni, dhe unë them gjithmonë, duhet ta bëni ju protestën dhe ne vim ju mbështesim, patjetër do ju mbështesim, nuk diskutohet. Dhe aty nuk ka më pastaj.
Dhe kur kemi dashur të organizojmë për shembull, kemi parë që nuk ka dëshirë të madhe angazhimi dhe në fund ditës janë lekët e tyre. Pra, jo për të rënë se unë i dua shumë trinj shqiptar dhe trinj shqiptar janë mbreslënës, domethënë në gjitha problemet që ka këtu vendi, domethënë si problemet ekonomike, sociale, kulturore që po thua edhe ti, të rinjt shqiptar prap janë mbreslënës dhe ja dalin. Dhe po të kesh parë kur dalin jashtë shtetit janë gjithmonë top performuesit më të mirë. Pra, na tregon që ka një mungesë të burimeve të gjërave këtu, po themi. Për këtë pjesën kulturore ti ke shumë të drejtë, duhet kishte. Po dhe këtu prap them që një pjesë e fajit u takon edhe të rinjve, po i takon pastaj një pjesë akoma më e madhe qeverisë e pushtetit lokal ose qendror. Të rinjve për shembull, un kam qenë teatr disa herë dhe s'është se kam parë të rinj. Pra, ka evente, ka gjëra, po nuk kam parë të rinj. Pra, dhe unë prandaj i them këto se e zgjidhja dhe kollaj, i lavdëroja, i bëja, po jo, unë them realitetin që kush më dëgjon, tash të filloj pak të ndryshoj i qika të panoramën që të angazhimit të jetës, po themi. Sepse duhet të bëjmë gjëra të bukura, të ecim para, të sjellim risit, jemi aktiv. Mendoj që investimet mjaftueshëm për t'i angazhuar këta të rinj nuk ka, fakti Jo, nuk që nuk ka po. dhe fondi individuale janë të pakta, janë të vogla, janë të mbyllura, çka mund t'i jepshim një mundësi ndryshe këtyre të rinjve që dhe të jenë krijues, sepse po themi t'i angazhojmë, t'i bëjmë protestues, por dhe duhet dhe t'i nxjerrim më të mirën e tyre. Di që të rinjt shqiptar janë të mbi kualifikuar. Sidomos në gjuhë të huaj që mund të dinë mbi 2-3 gjuhë që është një problematikë që në Europë ndonjëherë dhe nuk e kanë. Po. Dhe të rinjt shqiptar, siç e thënë, janë gjithmonë në top sepse janë të mbi kualifikuar, dinë të bëjnë shumë gjëra, por pasiviteti në Shqipëri për të dëshiruar, sepse normalisht nuk kanë rrugëzidhje, le ta themi në thojza. Ajo që doja të pyesja është, duke qenë se e ke këtë shpirtin e kundërshtimit ndaj çdo lloj problematike që kemi, sepse normalisht duhet dhe të ngrihet zëri, se po s'u ngrit ngelim vende numëro dhe këto të kualifikuar, të mbi kualifikuar nuk do ecim përpara, do jenë vetëm thjesht me një punë të thjeshtë dhe në Shqipëri nuk do ketë as emancipim as zhvillim. Brain drain pastaj që këta të mbi kualifikuarit vendosin të ikin, se kjo është pastaj. Do iki, dhe pjesa më e mirë, le të themi, na ikën dhe nuk kemi më pastaj zhvillim fundit, se këtë synojmë. Ju si portali, sepse me sa përmendë edhe pak më përpara, merresh me portalin studentor. Po. Çfarë problematikash merret ose çfarë zgjidhje kërkohet tek ty që marrin një përgjigje të rinjt? Të rinj do më thënë e përdorin portalin për shumë gjëra, portalin studentor.al është platforma, e përdorin për shumë gjëra, kryesisht kur janë maturant, shohin aty gjithë degët e studimit programet e studimit që ofrojnë universitetet shqiptare, bëjnë llogaritje pikësh, gjejnë cilat degë mund të fitojnë, cilat jo, llogarisin kosto, shpenzime që mund të kenë, njihen më shumë me universitetet, me programet e tyre të studimit, me njëri tjetrin, po themi, pra, është një komunitet që si bazë, po themi, ka informimin. Pra ne informojmë për gjitha të rejat e fundit, për shembull kur hapen aplikimet për një procedurë caktuar, ose kur do bëjnë aplikimet për bursat, kur janë pushimet, gjëra të saj forme. Dhe pastaj kemi edhe portalin online që ka këto shërbimet ekstra. Ata e përdorin portalin për gati çdo gjë në përditshmërinë e tyre kur vjen puna tek studimet. Për shembull, ankesat i sjellin pafund. Unë mundohem që gjitha ankesat që vinë të mos i lënë në hije, po t'i referoj, sepse kam përshtypjen që thjesht një denoncim, po themi, në story, apo si që bëjmë ne në faqet që menaxhojmë, nuk është mjaftueshëm. Duhet edhe ta referosh, që të marrë zgjidhje. Dhe unë mundohem që gjitha t'i referoj, patjetër do doja të thosha që mi mikpresin referimet institucionet ku unë i çoj, po nuk është rasti. Zakonisht nuk kthejmë përgjigje ose i lënë në arres ato problematikat që ne i çojmë, por ne bëjmë tonën. Aq kemi mundësi, aq bëjmë. Kur ka pasur pastaj raste që do duhet ishte e menjëhershme reagimi studentëve në protestë ose diçka, i kemi bërë edhe këto, sepse patjetër fokusi kryesor që kemi si portal dhe që bëjmë janë studentët. Dhe gjitha problemet që kanë, gjitha shqetësimet që kanë, përpiqemi t'i japim zgjidhje në forma të ndryshme. Po kanë shumë, do të thënë ankohen shumë. Se cilësia e studimit në universitetet tona nuk është më e mira. Të paktën dhe në universitetet publike, po dhe në ato private, janë pak a shumë njësoj janë.
Dhe do doja që të kishte më shumë investim në arsim. Për shembull, Shqipëria ka 2.4% buxhetin në raport me GDP-n, buxhetin e arsimit, që është më i ulti në rajon. Do duhet ishte tek 3-4% që të konkuronte me rajonin, pastaj me BE në lere fare se ata e kanë te 7%, te 6%. Kështu që ne duhet të arrisim pak të arsimin, buxhetin, se pak më shumë investime. Po duhet shumë më shumë, dy fish po themi, që të fillojmë të shohim rezultate, se po e lam kaq sa ç'është. Kështu do një gjëra. Pak rezultate në afatgjatë. Po, kemi vetëm afatgjatë, po. I thon 10 vjet, e bëre sot, pas 10 vjetësh ishe frytet e punës, nuk ishe dot sot. Ajo që doja të shtoja është që fakti që të rinjt kanë këtë portalin që i jep në një farë mënyre një zgjidhje për problematikat, për pjesën e shkollimit, për pjesën e degëve e të tjerë. Është si një faqe e lezetshme online që ti shkon dhe i merr vesh informacionet, se sa të humbesh në Google, të humbesh duke kërkuar informacione sa lart e poshtë, ndonjëherë se merr të saktë të tjera. Normalisht të rinjt kanë nevojë dhe ndonjëherë të orientohen, të dinë ku të shkojnë, të dinë çfarë po bëjnë, si po aplikojnë, sepse fakti që janë bërë disa ndryshime për pjesën e shkollës dhe të rinj ngecin ndonjëherë dhe nuk po dinë faza e parë, faza e dytë, faza e tretë, si dele po tjerë. Kështu që është deri diku është një plus. Gevi, doja të pyesë për çka të fundit. Ndonjë mesazh për të rinjt e Gramshit, për të Elbasanit, çfarë mendon se ti do t'ja japësh si një mesazh të tipit si mund t'i bëjmë më shumë aktivistë, si mund të shtojmë që ata të merren jo vetëm me shoqërinë civile, por dhe të jenë pjesë e komunitetit, të jenë angazhues, siç the ti, të ikin dhe në teatro ose në evente kulturore, çfarë do lloj qoftë. Ti si e mendon ndonjë mesazh që është më së i vlefshëm për to? Po, mesazhi do më thënë është që të angazhohen edhe të mos rrinë pasiv. Unë e kuptoj që, shiko, se është edhe pak problemi që duhet edhe t'i njohin mundësit që kanë. Pra, për shembull, tek portali, kur në momentin që ne publikojmë mundësi punësimi, se na vinë, ka kompani, kafe, bar, restorant, që kërkojnë student punësojnë, ne i hedhim edhe kemi rezultat. Dhe mendoj që edhe këto organizatat, për shembull, që operojnë në qytetet ndryshme, edhe në Tiranë, edhe në rrethe, po edhe pastaj bashkitë, institucionet shtetërore, duhet të gjejnë forma më të mira targetimi, se kam përshtypjen edhe për të mësuar se janë këto opsione, ka një farë mungese. Do të thënë, sikur të kishim për shembull, po jap një ide tani kush ta gjej ta marri ta bëj, të kishim një platformë mundësish që hyn në web, akseson edhe filtron mundësitë që ka për çdo rajon, për çdo qytet, për çdo. Kështu që kjo do ishte shumë breslënse, për shembull, se unë si një i ri nga Gramshi, mund të futem te platforma dhe gjej në Gramsh çfarë mundësish kam. E pastaj do promovim me gjëra të tjera, po kjo do ishte ide e bukur. Pra, e para kjo, e dyta, unë e kuptoj që kanë çik turp, edhe kanë çik ndrojtje, kanë çik frikë, se kur je gjimnazist, do të thënë, sidomos në qytetet vogla, je dhe pak larg kësaj realitetit të Tiranës, po themi, që është një, për shembull, unë kur kam vajtur për herë të parë në Tiranë si maturant, si student pastaj vitit parë, u përballa me një botë që më duke si xhungël. Pastaj kur kisha 2-3 vjet në Tiranë dhe shkova jashtë shtetit, në Milano ose ku kam qenë, e lash Tiranën më njësi, ishte si një lagje atje. Më kupton, pra, na bën mirë edhe kjo, tapim pak horizontin, tapim syt, shohim vërdall se si janë gjërat. Pra edhe udhëtimet ja rekomandoj shumë. Unë nga që ne njehemi personalisht, ti ke qenë kudo dhe besoj që të ka vletur shumë për të parë, jo vetëm për të parë se si është tjesh jashtë shtetit, por për të parë shumë gjëra, eksperienca, kultura. Unë merrem dhe me të rinjt me aktivitetet e të rinjve normalisht, edhe fakti që kur udhëtojmë në një trajnim normalisht merr kulturë të re dhe mënyrë të mësuarit të re, dhe normalisht kur vjen këtu dhe adapton me kulturën tonë është diçka plus që ne na mungon dhe është e nevojshme ndonjëherë që dhe të sjellësh frymë të reja, jo vetëm të rrimi me të njëjtat modele që kemi. Po kalon dhe bukur, është ajo, kalon bukur në grup, që ke një grup tjetër të rinj që mund të angazhohesh. Pra, ka shumë benefite. Të rinj duhet ta shohin këtë. Mos ta shohin thjesht si se kam dëgjuar shumë që vullnetar nuk paguhesh. Por nuk mund presësh të paguhesh kur je në fillimet e tua. Sa je student, të paktën minimalisht, se më vonë, kush është që s'ka mundësi ekonomike e kështu e kuptoj se patjetër, po të mos kesh mundësi që ti ndjekësh, nuk i ndjek dot. Dhe kjo pastaj është një temë tjetër që ne nuk e bëjmë dot sot. Po kush e ka mundësinë,
duhet i ndjeki sepse nuk është çështja se nuk paguhesh, është çështja se po shtron një rrugë që do të hapi shumë dyer në të ardhmen me anën me angazhimin e aktivizmit. Se në fund ditës njeh njerëz. Dhe edhe hiç të mos përfitosh ti, do kesh njohur 50 njerëz të rinj që do të ndihmojnë në një situatë caktuar. Është rrjetëzimi. Rrjetëzimi, po. Që ti po njeh një të ri dhe normalisht në një moment të caktuar të jetës këto kontakte do të japin disa zgjidhje. Pikërisht. Është nëse e rëndësishme që të rinjt të angazhohen. E them dhe vazhdoj e them që aktivizimi pasiv nuk më pëlqen që të rinjt nuk angazhohen, dhe jam munduar dhe vetë me aktivitete të ndryshme që të bëj të mundur që të kem sa më shumë të rinj që të angazhohen, që të kenë dëshirën e mirë të angazhohen. Kevi, unë të falenderoj sot që ishe me ne. Ishte shumë kënaqësi për këtë bisedë të këndshme dhe të lutem mos të humb shpirtin Jo, asnjëherë. e protestuesit sepse kemi nevojë për këtë gjë. Asnjëherë. Faleminderit.